Mirë më rëma të ndëruar të lëshikues. Me qenë se jemi në prak të muaj të shenjë të Ramazanit, son të kemi vendosur që misafet kemi një teolog të ndëruar nga Ferizoi. Mbanë bon, në kryesisht në diaspor dhe i takon gjënëratë së rejtë hoqalareve. Fjala është për hoqen Ardian Sidio. Mirëmbrëma, më mirë rëma, në misionin personale. Mirëmbrëma, më rëma, mirë se deri për për shëndetje për ju, stafin të u e dhe gjitha u dhejnë, që në përcilin. Shkënaqëcitë ju kemi në emision të diskutejmë tema të, të cilat i përkosim pra Festi Sljome, pra se si që thash me qenë se jemi në prak të muaj të shenj të Ramazanit. se të nisim që të flasim për këto tema, do të shumë një profil të shkurtër me qenë se ju kemi për her të parë në emision dhe pashtaj do të këtemi me bisede. Okay është një prej teologëve të gjeneratës së re, por që ka fituar besimin e shumë muslimanve. Hoxh Ardian Sejdiu është autor i shumë editorialeve me tema fetare, kulturore, sociologjike e politike, si dhe panelist në qindra ligjërata në Evropë dhe më gjerë. Ka lindur në fshatin Gaç të komunës së Ferizajit. Shkollën fillore e kreu në fshatin e tij të lindjes, kurse të mesmen në medresen Alaudin në Gjilan. Studimet e tij ka filluar në Kairo, pastaj është transferuar në Universitetin Brunei Darussalam, ku edhe diplomaj në vitin 2008. Në vitin 2010, diploma në nivelin master në Universitetin Sultan Sherif Ali University në Brunei, ku shte studimet e doktorates i ka filluar në Unisa University në Brunei. Aktualisht është këshilltar për diaspor, kultur dhe integrim në komunën e Frezajit. Ardian Sejdiu është i martuar dhe ka tre fëmijë. Kemi përfështu një profil për punën tuaj, për studimet e juaja në pikat të shkurtra dhe tani do të flasim për misionin tuaj si hoqë. Cili është misioni hoqës? Pa dyshim se e, misioni hoqës është mision fisnik, është një misioni cili ka për detyr që njerëzve tu afron një horit rëthëfejës dhe rjedhimisht të ndikon në formimin e personaliteteve të reja, gjenatave të reja, dhe t'i afron më afor realitetit, edhe shpirtror, po edhe, edhe në jetën e përdeqme. Misioni e, e uëgjës është kogja mision Iran, kuptimin praktik, për faktin se balavacohet me dhe me sfidat të ndryshme gjatë jetës, gjatë karierës e kështë në radhë, por me gjitha të nëse, nëse mlejot të them, mendoj se një për profesionet më të mjena që mund të egzistojnë një dhe se botë është misioni shpirtëror që në këtë rast për e lunë, e lunë rolin hoxha. Kemi dëgjuar gjuar shpesher të thonë hoxh modern apo hoxh tradicional. Cili është dalimi? Në realitet, këtë janë termet të cilat përdorën në kohën tonë bashkohore dhe përvojë të bëdhë një dalim të me thonë në aspektin profesional, gjithë që unë mendoj që nuk ka fare dalim mes hoxhës tradicional dhe hoxhës modern, sepse Islami nuk i takon as modernës, as postmodernës. Islami është vizion dhe hoxha është një akter dhe më në kodrë të këti të këti vizioni. Po, mund të ndryshojmë në dukje për shkak të rëthanave kohore, për shemë të kaluarën, jemi mësuar dhe jemi adaptuar me pa hoxën, me atë gjybën, me atë shalën, e kështu më radhë, ndërsa në kohën tonë bashkohore, për shka këtë dinamikës se jetës, ndoshta ne nuk e kemi këtë pamje në jetër e përdishme fjala, për ndryshin aspektin e misionin nuk ka dalim fare dhe me thonë hoxja tradicional për hoxha modern. Po saj përket formës faljes e namazit ka ndruar, e dim që hoxalaret e gjeneratës vjetër janë falën në një formë ndryshe se sa që i shojmë tash hoxalaret e rinjë. E kjo është një, tem, një pytje profesionale, e, sepse në islam e, është përcjel për pengambejt e resam, duke pas parasysh se islami ka dy fundamente e kryesore mbi cilat ndërtojt filozofia islamit. Dhe më bazohet në kuran dhe bazohet në praktike në pengambejt generat e pengambe resam. Dhe neve në është përcjel gjeneratë pas gjenerate për pengambejt e resam forma të ndryshme të namazit. Do në forma të jashme, të ndryshme njëra nga tjetra të namazit, dhe fatë mirësisht në treva tona në Balkan, në Evropë, kështu me radhë, është përsjedhë një prej verzioneve. E pas përfundimit të luftës në Kosovë, me ardhën e studentëve nga vendën ndryshme arabe, kanë provu që të, që të silët modelit tjetër, që është i, i praneshëm në është i njohur për teologët, është i njohur edhe në aspektin fetar, e që të populli ka një kësht kuptim dhe është krijuar pështypja se po falmi ndryshe. nuk e di tash në kuptimin sa ka qenë nevojshme që të provokohet ky kjo situatë në masë, sepse masa nga njëherë nuk e ka aftësinë që të i bën dallimet profesionale dhe me të drejtë mund të paragjykon se po bëhet fjalë për një jam tjetër shumë rradh. Pra format e namazit në kanë ardhur e sa, forma e jashtë me fjalën, ndërsa substanca, kuptimi nuk ndryshon. Kështu që është krejtësh normale. Po sa i përket pamjes sepse e përmendet edhe më herët veshjen. ë mjekra, pastaj kemi parë edhe shumë hoxhallar me pantolona më të shkurtë edhe të dukja për shembul. Kjo është po dukja e jashtme e personit, është një piesë e tikës e islamit, dhe është një dukja profesionale. Nëse flitet <coughs> për mjekrën atë kuptimin e dispozitës shëriatike, neve që dim që një vite që mjekra, do më do një takon një prej, prej cilësive të profetit Muhammed. Ma dje mjekra ka egzistu dhe paralës e pengamete, resram dhe tash në varet për çfarë qëllimi el çon njëri mjekrën apo si po shka e mban njëri mjekrën. Po ka edhe tentativa të tjera të cilat përmes ndoshta mjekrës pa mes me paraqit një snam ndryshje për asaj që është burimur. E kjo është një temë që duhet diskutuar në nivele ndryshme, e që fare neve si si, si popull ose si si umat nuk na nuk na për shtatë të ditëre për sepse nuk ka të bëjmë me islamin real, për thjesht ka të bëjmë një tentativë për të dukë ndryshen në aspektin edhe shoqërore kështë Pra, për thëni që nuk i për kulturës tonë? Që të bëjmë dalime, për shembol, mjekër kanë bajtë edhe pleçte tonë, do mon, mjekëra ka qenë në simboli pleçve tonë, do traditën tonë në Dhe nësë i këthejmë i të kaluarës, për shembol, gjejmë që mosha 50 vjetë ose edhe më herët, gati se një shumicë e madhe absolute shqiptare pavarësisht raportin me fejen kanë bërë mjekër. Edhe sot kemi kësaj dite njerëz që ndoshta nuk e praktikojnë fejen në atë aspektin e përditshmërisë, por megjithatë pamën e kanë e kanë me mjekër. Pra mjekra parimisht është është e njohur edhe tek popujt para islamit dhe ekziston edhe sot kjo kjo çështje. Mirë po kur kur flas mbi natë simbolike dhe pamja. ë uh, tashkuon ton bashkore vrem për shembull që përmes pamjes së jashtme provohet të të instalohet një mentalitet tjetër fetar. E kam fjallin në tokat arabe, edhe në vendin e shenjt, edhe aty ku ka, ku ka bru islami, për shemull, provohet që në qarqet ndryshme të imponohet një islam tjetër për asoj që është bërim burë. Pra, më lëni tja them se njeri është kryesa më e bukur që ka hëllu zotë i madrishëm. Dhe kura i kerimi fletë për njeri në superlativ, si qenje intelektuale, si qenje bukur e kështu më radhë. Pra dhe pa mja fletë për, diqka, për ata që ti e në mbërëndësin e në mbrëndësin të ndë, pra, pa mja fletë shumë. E në këtë rrasë, për shemë, mjekra është një prej simbolive të islamit, por jo në atë kuptime në ekundacioneve të ndryshme dhe të imponimeve të ndryshme. A jeni uh, kundër uh, kësaj pëmje, apo jo? Une e pranoj e pranë në si obligim fetar. Por, si, si e interpretanë e ndështëta para gjematit juj? Do me dhëmë, para gjematit të onë e interpretojë mashtu si që e interpretojën vetë vetës. Por, shëmë në qovë se në pyth dikosh është dispozita mjekërës në islam sepse kjo buron për dispozitës. Në themi për shumë mjekrë është një prej traditave të pengamberit e rizram. Dhe nëse e lëshon mjekrën me këtë qëllim, sepse mm -hmm. artistit nështë nuk e në shonë për këtë qëllim mjekrën. Po. A i tjetër e tjenë shonë për qështë i bukuri e shemë. Kjo e vetë për... mjekër, apo nështë ta dhe pantolonat <t Forever> Etashtë, të shkurtra. Do me po, e tash për shumë, ne e, e spikujmë kështu. Do mjekër është prej mm -hmm. sunetit për nga mesam. Pasaj qështja e, e pantolonave, të cilat ashtu është bëgati edhe si qështje propagandës fjallat neve nga është transmitu për për nga mbetër e sanë, sepse në kohën e profetit Muhammed, pasu në këta janë dalu në veshje, dhe pas ka qenë një model i veshjes e gjatë, që i kanë bulu edhe këpucat, dhe ka kanë esë rrugës për shemull, në zalin e këtë i e kanë të reguat me një madhësin, dhe profetit Muhammed e thot tekstualisht këtë qështje, e thot kush i lëshon pantodat, dhe me thonë, për e mendje madhësis, nër zog të kamës, për shemull, do të bëhet për do të jetë pibanuve të xhenemit. Dhe në këtë dispozit nuk nuk kupton që i penalizon të gjithat ata të, të, të cilët për shemb veshin. Sa shkruan në një kohë tjetër Qashtë. edhe në një vend tjetër, që ka përshtatë dhe kohës edhe rrethonave. Po dyshim, rrethonat kanë ndryshuar për shemb, mentaliteti ka ndryshuar, çësia ndaj jetës ka ndryshuar për shemb dhe kët varet qëllimi që për qëllimin dhe objektivat që krijon njeriu. Për shemb, ne i veshim pantollat normal, por nuk kemi përshtatje minimalsin don e kundërt e atij, edhe në çoftë ai nuk nuk, nuk i vesh pantollat normale fjalë, por i vesh të shkurtër. Por nuk e ka për qëllim modestin, edhe kjo është është çështje negative në nga kontrastimi fetar. Ëm e përfaqëson kjo Islamin radikal apo jo? E tash të Islami radikal duhet të duhet të, të jemi të qartë. Pamja shpesh ja nuk e përfaqëson islamin radikal. Çfarë në kupton sipas jush Islami radikal? Do të thonë Islami radikal nëse sepse këto janë nocione sociologjike. Mm -hmm. të cilat të nocioni përdur më të, më shumë politika, se sa që i përdur feja është fjala. Ne konsiderojmë uh, islam radikal, islam i cili del prej burimeve të sakta të, të, të islamit për shemot, provon me pru një mendemi cili nuk është në kuran, ose provon me kryu një form të praktikimit të islamit, forme që nuk është në Kur'an dhe nuk është në Hadith. Kjo është Islami, domethënë, radikal. Ose me një far forme, i vështërson xhanat jashtë asaj që i ka vështësu feja. Ose i lejon i liron çështjet shumë më shumë se sa që duhet me i shtrengu për shkak të feja. Pra radikalizmi fetar kur i kur i referohu se forme ne kemi radikalizëm edhe para islamit për shemb te ortodoks te kristianët te persianët e shumë radh por kur flasim për radikalizmin islam domethënë nëse definiu në qëka është radikalizm, në në kupton një ide, apo pamje, apo tentativ, e cila nuk ka burime të sëkta në kuradën të atit. Kjo është islam radikal. Pastaj kontacionit të ndryshme, kulturore, sociologike, politike, të në edhe pej, pej, për e pe, pe, vendit, për e kulturës, për e shtetës të më A ka në Kosovë islam radikal? Në Kosovë ka tentativa për me pas islam radikal, të instrumentalizuar nga politika, por radikalizmi radikalizmi nuk ka bazë as fetare në në Ballkan, po as bazë do të tradicionale kombëtare. Dhe kjo është një fatmirësi e madhe. Për shembull, po të kishte ekzistuar një radikalizëm fetar në kemi qër, tu në okupim. Ndoshta atë at, radikalizmin e kishim e kishim shfrytzu për të për me regjimin dhe kishmi bën dorë akte terroriste ku diçka. Pra, që të jemi të qartë dhe që ta dinë edhe ata që mirën me këtë çështje, se radikalizmi nuk ka bazë as komtare, as fetare në treva, shqiptare. Po aktet terroriste të cilat shpeshherë janë bërë në emër të fesë. Kjo është një temë gjon, për shembull, një temë e cila e cila me kalimin e kohës do të do të vënë pa edhe argumentet. Ne kemi pa për shembull kohën tonë dekadën e fundit të fjalës, në gjithë anë botës. Shamosulme të ndryshme, aktet dhunës të cilat ju kanë vesh për shemë dhe thejës. Dhe me kalim në kohës për shemë, dalë në shesh mm -hmm. e vërteta, se person në fjarë s'ka pos lidi me thejë as nuk nuk e përfaqëson Islamin, e as nuk është ndikuar nga Islami, por thjesht nga çështjet politike të cilat provojnë me instrumentalizu dhe me në thejen. Ne pojtu me një kohë islami përshvidojt me, me dinamik përshpe, përshpetune, pra ndaj edhe përna bjenë në synë kjo, e, mm -hmm. Kjo evolim, edhe pasaj ka aksidente gjatë rukëtimit e shumë e radhë. Pra nështë që ta përmbydhe këtë qështje, radikal ose radikalizm në islam në në kupton një vepër, një mendim, një formë e praktikimit e nuk ka bazë në Kur'an dhe në në hadithin e pejgamberit. Cudo që provon me me prunë argumente të tillë, pra mund të konsiderohet si radikal në mbrana të në teorive, teorive islame. Do t'i kthehemi tani shpjegimit uh, të disa fenomeneve a, duke u bazuar naturisht në interpretimin e kuronit, sepse ndërshëta besoj që gjithë lufta existon tek interpretimi, tek format e interpretimit, sësot tek vetë përmbajtja e kuranit. Qëfar e bën një njëri të mirë? Nëse i referohemi për shemullë kuranit fabelar, si që thasht në filim, kuranin ratë parë folë për njëri në superlativ, e konsideron një për kriesave, më të mira që ka kriju Zoti më drejshëm. Me një potencial intelektual, me një pamje të bukur, me një me një dëshirë për të arritur qëllimet më të, më fisnike të mundshme në jetën e bote, dhe për të lënë gjurmë të pashlyeshme edhe ndet, edhe për ata që të vinë, do të thon pas i kohës së tij. Çka e, ti. e, e bën besimtarin të mirë? E, në Islam ne mësojmë një çështje shumë të rëndësishme. Janë dy parime që duhet mi pas njëri në jetën një e botës për të konsideruar i mirë sepse këtë do të ta pyet në rrugë. një individale ti thua ai personi i mirë, thotë po, po thot të kam zemrën e pastër ku ti shka. Nisa me një rregull, duhet me ekzistuo vertikalja, raporti mes njeriu dhe Zotit. Dhe horizontalja, njeriu me familjen, shoqërinë dhe rrethin ku jeton. Për shembull, një njeriu mund të çuhet i mirë nëse ka vertikalën e mirë, raportin me Zotin më të E beson Zotin si krijues, si furnizues, si mbikëqyrës, edhe e, e din që në ditë do të raporton për jetin e ti para ti që e ka të njetën. Dhe e rrej dhe me thonë komod me Zotin më të rishëm. Dhe dyta, kjo, kjo, kjo form me besimit në Zotin, lëshon rrajnë aspektin horizontal, pra bëhet i mirë për familjen, për shëqrin, për rrejthin. Dhe gjërat të cilat e kanosin familjen, shëqrin, rrejthin ku jeton, pra a i distancojt për tyre dhe bëhet argument të fuqishëm kundra antivlera me cilat mund të balavachohet qëshërjeti. Pra nëse nëse provoj shkurtimisht me me ta rrobullaksu se çka konsiderohet një i mirë në Islam. Nëse një nga prej këtyre dyja mungon, mungon vertikalja, por ekziston horizontalja. Lidhja aspe... me Zotin. Do të thonë, mungon lidhja me Zotin për shembull, ky njeriu mund të çuhet mirë për neve. Ëh. Mm -hmm. Por në fakt nuk është i mirë sepse do të mëndon llogarit diku na që i ka shkel parimet e tina. na. Dha na sjelltas, mund me kanë i mirë me Zotin për shembull. A falet lutë ku diçka, mirë po të social, mm -hmm. është i keq, feja këtë njeri e qënë të keqë, nuk e qënë të mirë, nuk e qënë njeri të mirë. Pra ndaj kër është pytë profeti Muhammed, dhe i kanë thonë, dhe i kanë thonë se cila, e, cili njeri është për i dashët e Zoti dhe cila vej për është me mirë e Zoti. Profetit e definon me dy fjallë. Thot, njeri ju më i mirët e Zotit, është ajë cili është më i dëbishu për njerës. Më i dëbishu për njerës, po. Ndërsa, ndërsa dhe me thonë, puna më i mirë që mund të abanjeriu, do të thosh vepra e cila mbjell harmoni dhe gëzim tek tek të tjerë. Të mm -hmm. Kjo është definicioni që kanë pejgamberët e sa. Pra edhe flet për vertikalen edhe për horizontalen. Dhe nëse xejm një të kësaj bote, një praktikant të fesë, i cili fal pesë kohë namaz, ajron dhe bën vepra të mira të Islamit, por njëkohësisht ka defekte në aspektin familjar, në aspektin social dhe shoqëror, kuptonë mirë se ky njerëz pra nuk e ka kuptuar fejen në kuptimin real por thjesht ky ka mo nuanca prej fesë dhe pastaj interpreton sipas egos së tij apo dëshirave të, të tij. Si interpretohet për shembull ku një njerëj i bën dëm një vepër të keqe një njeriu tjetër, çu familjar apo jo familjar. Ëm uh, falja do të bëhet nga personi që i ka bër dëm apo vepër të keqe apo Zoti do ta falë. Shumë pyetje me vën. Në shariatin islam ekzistojnë dy forma të kërkim faljes në formë e kërkim falës është mes njerit dhe Zotit. Dhe forma tjetër që bën pjesë edhe edhe njeri me njerin. Për shembull, nëse dikush i ka bë dhunë dikujt, i ka bë padrejti, çoft në pasuri, çoft në profesion e kështu me radhë. Dhe për shkak se asaj dhune ai ka pasur një të përditshme. Njeriu për të penduar te Zoti madhrishu. Duhet të pendohet në radhë të Zotit dhe dyta duhet kërkon mirë kuptim për ai personi që i ka bë zollom. Nëse i ka vjedh diçka do të më kthy. Po. Nëse i ka grabit diçka pe pasurisë do të më kthy. Po nëse ka ofenduar diçka do të kërkon hallallëk prej prej ti. Por ndryshe nuk mjafton vetëm pendimit e Zotit madhreshëm, sepse ligjet të cilat lidhen me tjetrin janë shumë të ashpra në Islam. Është shumë interesant kjo çështje. Ata që e studionin Islamin këndër këndvështrimin juridik e vrenë ligjet të cilat kanë të bajnë me palën tjetër, janë shumë të ashpra në islamë sepse përmes të ligjeve ruhet ruhet dhe me thonë jeta njërzore në tokë. Për shemë, pse, pse një sinam është për ligjive të ashpra vjedja, sepse tjetë që nënë drejtën e tjetërit. Pse për shemë dhunime ose kitë është, është për ligjive më të rana, është për vebër më për nënë një sinam, sepse tje ke privu të kanë nga jetë dhe ke të senu integritetin moral dhe, dhe integritetin familjar tina. Pra të ligjën të ashpra, pra njësë njëri u raport me njëriun, adresa ose kërkim falja shkon këtë mënyrë i të regon për, për hakin që ja ke, ja ke marë, ja këthen nëse është qështje materiale, kërkon halë dhe këpetina dhe pëndu është të zotin madri Por në nëse, nëse banë zullom dhe pëndu është të zotin, një ditë kime dalë para zotin dhe, dhe kime në logari, për shkak se mundodhë që personis të banë halë dhe dhe dit ditë në ditën që ne spjegovim në feja vjala, dita finale, sepse po mështë po mës të gjithon dhe dita finale, qëfar kuptimi ka jeta? Njështë e fuqeshëm, kush i dënona ta? po mos të egziston dhe bota tjetër. Që shak mirë me në njerëzve të voqeshëm që bojnë pa dërësin të okë, për shemë. E kemi dhe gjush për shërë fjallën karma, pra shkaku dhe pasuja, e beson ju këtë? Në shku, që kuptim për shemë shkaku dhe pasuja? Për shemë, një vej e keqet, do të këthehet me një shkat keqet. E kuptova, do me dhonë, se ta shkjo është një, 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 një spjegim tjetër në islam. Ka disa vej të cilat të cilat kthehen, kthehen në jetën e sepotë më pasojtë më kotit. Ne shpjegojmë shpesh te raporti prind dhe fëmijë. Pra, në këtë botë, jo Do, pas vdekjes. Jo, jo tash, po. Çi të kuptojmë. Nuk ka gjykim që ndon këtë dunjë e që s'ka më u rikthy në gjykim edhe një para Zotit madhrisho. Dhe nuk ka vepër e cila e cila është kryen këtë dunjë e që s'ka më ar momenti me marr shpoblimin, edhe nëse ka marr këtë botë dhe me marr nëse në ka marr këtë botë. Për shembull, ne shpjegojmë që disa vepra kanë kanë pasoja në gjenerata. Edhe marë me shëndën print. Dhe themi për shëndën preza vetri, që raporte mira me print është një për argumenteve dhe garancion se edhe thmit e tu do të cilë mirë me ty. Edhe dhe anasjeltas, do me thonë, raport e këshia me print, dhe në qofë se ti e fajtorë si, si thmi, për shemull, është një prej, prej paralemrimeve se kështu do të cilë në tjertë për ty. Por jo gjithherë është kështu. Ka dhe preashtime që ka mundësi njerë me kanë shumë i kesh këtë botë, për dikan tjetër, po kur vetë më sëpsu të keqen. A kondë një vej për në si pas fejës islame që Zotin nuk e falë asese? Po. Cila? E vetë vet një një vej për që Zotin nuk e falë. Me i ba, me i ba rival Zotit më Ata që e më hojnë Zotin më dhrishëm nuk kanë falë e për Zotit. Mm -hmm. Dhe kërja spjegojmë këtë qështje njerëzve, shpesh herë në kryojt pështype se, tjerëve kryojt pështype se ne jemi, radikal dhe po flasmi do thon me thonë at, me, at, me atë ndikimin e patriarkalizmit. Por një aspekt logik po të aspigoj. Nëse një njëri njëtës e botë nuk e beson zotin, për e ku në kërkën falja i, për e ati që se beson, unë diçka që nuk besoj nuk nuk kërkën falja i për ti në anë, se nuk besoj ishën ta. As nuk prez dama, as do bi për ti në. Dhe ta shkurithimi njerëzve, zotin madrishu, që atë gjithë historisë e pëngamberve, e ka zbrit një citat të njëjtë dhe ka thënë, të gjitha veprat janë të mundshme me i falun. Preshtim kufri, mohimi i Zotit ose ato që i bën rival Zotit. Pra ai i cili vdes tu i bën rival Zotit ose vdes me mosbesim, ai për e bën për sipër vet e vet, por nuk e din derë të kuta të rjet. Por shemund jetë kësaj bote shohim njerëz, thotë unë se besoj xhenetin. Në rregull, është drejt e drejtë e tij. Do të thonë është mendimi i ti, tij, jo e drejtë, e drejta është me besu. Është mendimi i ti, tij. Dhe tash për shemë, kër i themi në ata që nuk besojnë gjenet, që ka gjenet, nuk mërinë në gjenet realisht. Dhe i që ka thot, thotë po kjo është, kjo është dhe me thonë penalizim, ti po flet ti e radikali shumë më radhë, po mi e ti po më hanë i qështje. Nëse, ose për shemë, e kondë ta, i themi e gjizën botë të ndëshkimit. Dhe i nuk i pranon. Thotë zbesoj. Kër të flasni për botë të ndëshkimit, thotë për në kërsnani. Qishë për të kërsnani? Pse? Ti të nësen që nuk besom Pra unë si ardiansit ju, në diçka që nuk besoj, as nuk, nuk pres fikoaz, mirë për ti, as nuk friksona. Ta. A pra ta që e besoj, kam frikë për ti për shemë, sepse të ditë do t'ja belogari para zotit në rishu. Pra të pra, gjitha më katët, nëse pëndohet një se bote sinqerisht, me kushe si pas istiamit, si pas kurani kerimi për flasë, njeri u shkon të zotit me shprejës që do të falet. Preja shtima të që e mohojnë zotin e madrishëm, ose e mohojnë parimet fundamentalet e besimit është gjamia vend ku fali më katët? Vendi ku fali më katët? Ako më katët? Shumë pytje me vend. Ne nuk kemi të drejt me thënë që vetëm në gjami falen më katët. Sepse ku do që ti eshtë më katët falen? Mm -hmm. Nëse pëndohemi të zoti madrishëm dhe nëse kërkujmë falje të këzoti madrishëm. Mi po gjami konsiderohen prej, dhe me thonë prej vendeve, me më fisnike në tokë, si pas islamit. Sepse mërana gjamive, supozohet të fjala, që njeriu, njeriu, ka, ka atë shpak në dërgjegje, sa që të mos me ndonë keqë, të mos barë Dhe më, Edhe, ku shkojmë në gjamine, që të sharujmë për opinioni, u shkojmë në matë idejen se pëj, këtu për, për i lojmë i gjënaot. Në shkojmë me kry një obligim, për obligime që kemi një të përdeqme, namazin me gjëmatë të fjala. Dhe më rrana namazit, ne falë falje zote për gabimit e tona. Pra, ku do që t'jemi në tokë, në qëfar do më pozicioni që t'jemi, nëse kërkojnë falit e Zotit madrishëm, aty për aty Zoti e registran pëndimit dhe edhe do më thonë e lëshin më katin. Por në, nëse shkojmë gjami, shkojmë në përqenën tjetër, për shka kësë është vend, ku të pak aty njeri u ka, e ka një dosë të ndërgjegjes dhe e din se këtu për shemë ka arë për në qëllin fisnik, këtu ka arë me, me Zotin, më urdhët zotë më dërshme. A mundëshme që një besimtari mira, po një muslimani mire dhe pashku në gjami? Uh, është fështirë këtë qështje me, me, me arritë besimtarin që vështë në shkonë gjami. Sepse, uh, për me shkonë gjami ka përësitë zotin më në të rishëm. Mm -hmm. Në me thashë në fjedhim vertikalin. Për shemë, për mësme i në por shem, por tema gjanë. Uh, që ka në kuptohë vertikalja? Me besu zotin, që ka thotë zotin më në Me ja besu fjallë në raport me penga mërtë, liba të shajtë e shumëra. Dhe me i kri obligime që ka caktu zotin. Dhe një obligime që ka caktu zotin, por besimtartë dhe besimtartë, është e shkolla në xhami. Dhe i ima, imagjinojnë njëri për shkakut që s'ka fal kur namaz në xhami. Kur xhamia shpërmend Kur'an dhe shturdh në uçkundë, sa mund me kanë një mirë të Zotit madhreshëm. Kur e thënë në urdhër për urdhrave të Zotit madhreshëm. Pra, është vërtet me me mendu që ka mundësi ka me kanë një mirë nëse fare nuk i nuk i përgjigjet Zotit madhreshëm në në namaz në xhami për shkak. Po është vërtet me kurto. Është për mendoma herat misionin edhe rolin e hojës, a duhet jetë një prej misioneve të tyre edhe humaniteti, që tjenë human. Kur flasim për misionin e hoqës ose misionin fetar, do t'a kemi parasysh se përbëndë fjalë për një feje që lërë gjithë përfshirëse. Edhe dimenzioni human nuk mungon kodër të fejës. E pra hoqës si studiu si fejës... A praktikohet kjo? A pa, është prezente edhe në praktik? Pa dyshim, që t'jemi të qartë këtë qështje ne kur i flasmi njerëzve për qërë, për veprat e mira, ne nuk e përjashtojmë veten që kemi nevojë për të veprat. Atëherë e dim pra praktik që për shembull një hoj nuk shkon në një varrim papagu, ose nuk lahet një xhenaze papagu, pagu po ashtu një hoj apo një hojanic. Ja, e tash kjo çështje? Pse? E tash kjo çështje është një, një paralele e cila në fakt nuk ekziston është një një shembol që nuk ekziston për një arsyet vetme. Uh, e me mora shamull të i pastrime e kufu, mas për shamull, ose ceremoni në varimit. Pa. Në ceremoni të varimit, nuk shkon hoxha për shatë parës, sepse në kemi rastet tila ku ne hispan mi pare. Dhe kur po flasë këtu e nderuar, të keni për asy që ne kemi hoxhëllar pas luftje për shamull, që 20 vjetës ka marrë pak. Dhe mund të logarini për 20 vjetë në të fshatë sa, sa njerëzën më rusë. Dhe kemi me shemë, plotë, I në 80% të poshtë Edhe mas tufte deri deri frik. Do të thonë që o nuk nuk kanë pas paga. Megjithatë kanë Para qenë ofër. Po, flisne. po edhe mas tuftes deri deri pas pavarësisë. Çfarë nuk kupton kjo? Misioni Hoxhës nuk lidhet me pagën. Por paga është vetëm një instrument, një një, element i nevojshëm për të siguruar ekzistencën e Hoxhës dhe bëhet në mënyra domethënë më institucionale. Për shembull sot në po flas komunë frezojt, ata të cilët pastrojnë xhenoze janë vetëm 3 persona. Ata paguhen prej bashkësis islame, apo pi, e, edhe prej personave tjerë, si pra privat? Ato paguhen prej bashkësis islame. Dhe tash me regulore të rejtë të komunës, ceremonin e varimit, shpenzimet e ceremonisë e varimit, i hek, do me thonë, komuna. Dhe që ta kuptojmë këtë qështje. Por shemëll, nëse egzistojnë uh, 70 të gjëllarë në detyrë në Ferizaj, mm -hmm. tre prej tyre janë të specifikunë për pastrimin e xhenazës dhe transportin. Kurse të tjerë gjashtë shtatë së sajmë në detyrë për shembull, lirojnë pikë të pikë procesie. Dhe do kjo është një, një formë e modernizimit, sepse në të një kaluarën ju i takoni ti popullit dini shumë mirë për shembull. Mënyrën sepse vde kjo është një një pesprovë me cilat sprovohet njeriu për sprovën e gjallë. Imagjinoni për shembull nëse nëse e kthejmë atë klasikën dhe të pastruan xhenazën në shtëpi. Uh -huh. Edhe është e dhimshme, edhe është do të thonë e mundimshme, edhe është e pahijshme. Por tash me me modernizimin është bën një vend u decentralizuar kjo çështje dhe ku fumat pastruhen prej për pe tre persona. Unë nuk besoj, kur nuk besoj që ka huaj që e lidhë e, e lidh me lidh misionin fetar me do me me pak. Por nuk ka mundësi me mbietu pa pak. Sigurisht. Do su po shëm mësuesin. Mi thon çysh është e mundshme mësuesit ti me me jo, pag, po flasë për diri sa so, punojnë janë pjesë e bashkësisë islame dhe marim pagë, se po, jo pa pagë natyreshë. Ose shemë të tjetër më oh. me shku në, në spital. Shemë, Edhe ti shkon me vujtjet më dhoj e dhimpjes. A i që të pretë është mjeku. A kemi të drejtë morale me thonë qështi për shfizon dhimbjen të em dhe ti po pasuruash në korizit të em? Pra kjo kërasim nuk e zistonë për ku në razjetë ona i ka vlerë, ka autoritet dhe si tjeli po të akon pak e kështë më një pytje të fundi, caj përket kësaj teme, jemi dëshmitar të disa tërmeteve, pra me fatkesi të më dha në njerëz në Turqi dhe në Siri, si interpretohet kjo nga feja? E, po në bje shpesh me pa po dhe me ledzu komente të ndryshme nga njerëz të cilët ndoshtë e lidhin fatin e të vdekurve me, me atëse kanë qenë të këqia po kanë qenë të mirë. Unë i takoj një gjenerate që nga njerë aspektet kuranore i verifikujm, i verifikujm, i, i në aspektin shkencor. Uh, tërmetet, tërmetet që, ose fatkesit natyrore, shpesher nuk kanë të bëjmë me atë se ashtë njeri u i mirë apo njeri u keq. i keqë. A është taj popull i mirë apo është taj popull i keqë. Parimisht nuk ka të bëjmë me këtë qështje. Dhe kështu du të kuptuot kja, sepse të janë pe, pe argumente metafizike, për të balancuar dashja forcat ujore, toksore kështu me radhë, e që Zoti më dhëshëm ka plan për këtë tokë. Dhe njeriu është pjesë e vogël e këtij planit të madh. Dhe fatkeqësit nuk mund të fakturohen në atë kuptimin se kanë qenë njerëz të këshi apo kanë qenë njerëz të mirë. Por këtë arsye ne lutemi shpesh herë që ne ne rregull në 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 namaz të që lutemi o Zot runa pe fakëtsive. Pe momentit të keq, pe natës keqe, ditës keqe dhe do të thonë momentit ku ndoshta pa pritur ti goditesh me diçka që se përballon. Tërmeti në Turqi tash pritet të shpjegohet edhe për shkencëtarët që mirë me këtë çështje. Dhe unë mendoj që nuk ka të bëj fare me atë se janë të mirë ato apo ndaj këtij. Më lejoni të them një çështje. Ne kemi tsunami tsunamin 2006. Mbi 200.000 mijë vjet kanë ndruar jetë në mënyrë më të dhunshme të mundshme për shkak të valve të detit. Dhe spjegun shkencëtarë dhe thanë, kjo qështi është e pa dhe është një fuqi e madhe cila, e cila umbra pasaj, e që në fejë në nuk ka fuqi tjetë për vërzotit, dhe gjitha kriesat më në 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 komandën e tina. Pa ndodhë i fakësie madhe, pas taj, mas një vjetë e mas tsunamit, ndodhë në hajeti, në hajeti, janë në hajeti po. atje, rën, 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 atje rën, janë dikon të 89% janë jo mësliman ndodhe e fatkecia madhe që ndikon bini qënë me vetë vdesën në ngërmada. A kemi të drejtë morale që të qështje ja fakturojnë njerëzve? Kur kjo është punë, kjo kjo është qështje tjetër, nuk ka të bajnë me njerën. Edhe të është aspekti tjetër. Ka disa, disa ndërshkime që vini një të nëse bote, si pasoj më katëve të njerëzve. Këtë sunë e mohojna, ka disa ndërshkime që vini një të nëse bote, si pasoj e mëkateve të mëdhaja të njerëzve. Por në mesim për shambull në këto fatke si ka dhe fmi që besoj Por, që nuk, nuk kanë mëkate. E ta shtu është një qështë tjetër për shambull, që uh, provo provot të bijet një argument kënë se njeri ju mundet me qenë më shqeshëm se zoti. Nëse ti e shenë një thminë në nga në madha, edhe ty qënë mendja dhe thuhu si është e mundshme ku është të mëshira zotit ne në besimin isa me kuptojmë që mëshira zotit është me ma dhe për, për shëto ken, se sa mëshira nanës për të mine vetë. Dhe këtu nuk diskutojmë, sepse mëshira zotit me ma dhe. Dhe në qofë se zotit më ja ka siel fundin dikujnë këtë njërë. Ne besojmë se me vdekje s'ka përfundu gjithë shka. S'ka përfundu gjithë shka me vdekje. Po të kishë përfundu gjithë shka me vdekje, ishin disbalancu uh, forësat në shëqërorën tokë. Por ne besojmë që me vdekje nuk përfundon gjithë shka por transferohet me një etapë tjetër. Në etapën atje ku ndoshta shpërblimi të tyre më i se sa sa të ketë Ne nuk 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 ja dëshirojmë as kujt vdekjen e tij. A ka të bëjë me ndëshkim kjo apo jo sipas kësaj islame? Është të dashur të dashur. Do të thonë parë mësh nuk nuk kemi të drejtë me thonë, për shembull që ky tërmet ka arsë rezultatin rezultati i ndëshkimit. Kë të kemi të drejtë me thonë? Nuk kemi të drejtë me thonë sepse në këtë mënyrë i penalizojmë njerëz që ndoshta janë tillë dhe pasaj bëllavëquar me, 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 me tjera që sunjohë me spegime. Por ne mund të themi kështu, kjo është çështje vendimi i Zotit më drejshëm, që të sprovohet njeriu me ata që sonë përball. Sprovohet. Dhe prej shenjave të ndëshkimit për njerin janë ne katastrofat. Por suna më thon ky njeri ka gabuar ka ardhur nimes, si sa më çon këtë çështje, sepse nëse ne, nëse ne për shembull ë ndalim para para kufumam. E themi për shembull ti e morë me e morë ata që e meritove. Kjo është, kjo nuk ka kompetencë njerit. Pa. Kjo nuk ka kompetencë jonë se dia apo kuptan. Pra gabojmë nëse mendojmë kështu. Sepse dikush tjetër gjikon të çështje. E si përcaktohet kjo? Pra si përcaktohet që disa apo ndoshta mbas fatit. E ka fatin njeriu që të sprovohet me, sepse secili njeriu sprovohet në forma të ndryshme, Do. dikush më lehtë, dikush më rënd. Ço ta shpjegoj këtë çështje? Ë askush nuk e determinon vdekjen. Dhe askush nuk e di si vjen fundi. Dhe një prej pesë pesë sekreteve që si di askush përve Zotit është vdekja njerit. Në përflasme po këtu lajf, dhe për e rikuj të e vetët juve një, një argument shumë fuqishëm këran. Mm -hmm. Zotit më dërishëm të dhe nuk e din njeriu se në cilën pjesë të tokës i delë shpirti. Do me dhonë, ata kanë ranë gjumë më mramje me andrat të shumë të përjetën, me plane të shumë të përjetën, me ambicit lartë të përjetën, me shpresë kuj di për çka dhe nesër me i krezon në ngërmada. Pra kjo është argument që nuk e din se ku i vjen njerit vdekja mm -hmm. dhe kjo nuk është kompetenca tona. Dhe për këtë qështë nuk jemi fse të friksohemi. E jona është të friksohemi qështë po dalmi për, për se bote. Aja që nga ka besu neve. Të më besimi, sinceriteti, dhe vëshmëria. Kjo është dhe tyre jona. Ama qështë desmi na dhe ku na zed vdekja, nuk është dhe jona. Dhe kjo në që nuk e përcakton se qëfar njëri ka qenë jo, jo, vdekjes. Asnjer, asë një, do të dhonë puna, sepse ne kemi rastë ku njështë të mirë vdesin, vdesin mirë matë, më të këshe, vdesin mirë matë mirë mërshme. Mm -hmm. Dhe me dhe përsy të gjallë dhe thotë qudi, kësë ka lanë gjallë të të popli, dhe me gjitha të jetë fundi mirë, por nuk o fundi vdekja, mm -hmm. se dhja i miqarë, dhe nasë si jelë të asë kemi njërë dëvoqëm, të sinqert, i përkushtum, e, ba mirës, mm -hmm. dhe mos zotë, i vjen vdekja, I e si përca këto e të fati, pëse njerës nuk janë të barabartë gjatë jetës në tokë? Dikush Se... është i pasur, dikush është i varfur, dikush um, arinë më shpet të këqëlimet e veta, dikush ka shumë sfida për para, endoshta pjesa më e rëndë është përsonat që lindin me aftësitë kufizume. Pikërisht uh, uh, diversiteti ose mësë përpushmëria mbes njerëzve në aspektin e vlerave pasurisht e shumë e radhë, është këtu që ndonë edhe, edhe, edhe filozofia këse jetë. Po të kishë mjetu në gjennet, kishë mjetu me një formë. Të barabartë të gjithë. Po a vjen dikushin me ndëshkime pra këtu? Jo, nuk vjen me ndëshkime këtu. Po pëse lindin atë e rëfmit ta kuptojmë? Me smundje, apo ta, me aftësit ku fizumë? Shumë pytje shum me venë, që ta kuptojmë. Uh, Zotë i madrishëm nuk i ka pru njerën këtë bod me ndëshku. E ka pru me nuk o, nuk së përvu. Kjo bod nuk, ndëshkim. Sepse e ndëshkimi, e mirën këtë bod. Dohen, për regullave, mm -hmm të të asoj që na mësoni Islami, e mësojmë edhe këtë çështje, që njeriu në jetën e bote, nuk ka ardhur për të ndëshku dhe nuk ka ardhur për të shpërblyer sa meriton. Por ka ardhur të sprovohet. Dhe një pjesë provave është edhe këtë diversiteti që shohmë. Mm për shembull, njerëz një i varfër, një i pasur, shembull, një ka probleme, ti ska probleme, <coughs> dhe na sjelltas, mirë po që në fund të ditës të gjithë jemi të barabartë në procesit jetës. Sepse dikush në fillim ka që një pasur, dikur bërë i varëfor. Dikush ka jetu dhe të se ka shiu dhe i në ditë jemi më në tismuat. E ta qështja atyre që vinë, do me nëmë me të meta fizike, nëse mu në me të angë këtë janë njerës të përgjithë dhe zotë në madri shumë, por të testuar testur atat të cilët ka një formë tjetën dhe tyre. Dhe kjo s'prova me madhe, me cilën vëllavë qohët njëri, është kure shëf dika ndryshë për tijet. Pra në nëllë përsh është, është dhurat për e Zotit, për atë familje, dhe nuk ban të, të dëshprohemi, sepse ata e shërëm për e Zotit dhuratit e tina, dhe me një farëfor është test për neve. Pra një të nëse një të, të dy kategoritë njërzve së provohë me dy tjerë. Të diturit gjithmonë mund së me të pa diturit. Dhe të pasurit gjithmonë mund së me të varfrit. Kure shëtë një njëri të dishëm, pra të bërë një sprov të lojt vetë dhe kur e një të padishëm, është të e bërt një sprov të lojt të vetë që i takon e tina. Dhe këta dy përbalu një dhe se bote. Dhe pasuniki me të varfrin, mirë po kjo sprove atyre që vini dhe se bote dhe ndryshe për neve, këtë du të, të, të kuptojmë që nuk është ndikimi njerit, por është thjesht një për sprovave me cilat zote më dhryshëm i sprovën tjertë. I sprovën tjertë se si që silen me ta dhe qëfar raporti kanë me ta dhe për t'ja rikujtu vetë vetës një të mirë që e posedon, e që e mirë në ka arpe vetës, për po ka arpe zotit në drishu. Pra, kemi të përcaktuar gjithë gjë që du të bëjmë në këtë botë? Ta shtë është tim tjetër, kjo du bëdhon të të, të, të vejprat e njeriut. Në themi kështu njeriu, zotit më drishu me din në hëllësi, për sësit në kryes. Momendi kur vjen këtë botë, që shritet, që shpërfundon e kështu më radhë, e din. Dhe pasaj, zotit më drishu me ka dhoni mundësi të zgjedhes njerit të përzgjedhjes për shembull. Zoti i nuk e ka krijuar njeriu me ndeshku, por njeriu bën veprat e ndëshkimit, E që për zonjën e njohura para se të krijohet njeriu i tësë botë. Po. E tani do të shohim një fotografi, pra unë ju prezantova edhe në film që bani ligjërata në diaspor. Kemi edhe fotografi pra nga ligjërata që i bani atje. Si shkuat atje? Sa so është interesimi i shqiptarëve për të dhe gjulli gjiratat e juaja? Êshtë një qështë që është interesant që e, pas përfundimit të luftës, është në gjallë një, një ambicje madhe për pratikimit e fejës nga, të më dhënë, popullësia shqiptare, nga mërgata shqiptare. Dhe nëse shqift një përshemë këtu, jam një salë në Vels të Austrijis, mm -hmm. ku në atë mbramje kemi grumbullu fonde për ndërtimin e një objekti multifunksional, objekt që shërben për nevoja fetare, po dhe për nevoja edukativ arsimore. Pa. Dhe me lene komunës së Velsit, të mund të Austris, dhe nëse e shifni për shemë dhe është interesim shumë i madhë i diasporës për praktikimin e fesë. Dhe nëse bojna krasime mes neve që e mjekton Kosovë dhe diasporës atje, kër i referohem diasporës, nga përshëllim edhe Shqiptarët e Maqedonisë, edhe të Malit të dhe të Shqipërisë të Kosovës bashkë, sepse jemi në një komb, nëse bëjmë krahasime, bindoni se më shumë ka entuziazëm për Islam në vend të Evropës sesa ne që jemi këtu në Ballkan. Sa mendoni që është ky entuziazëm më i madh? E kjo është kjo është pyetja që përgjigjja, përgjigjja do të kishte peshu me ari. Pra, gjitha teoritë të cilat janë teoritë konspirative drejt Islamit, por shumë se varfria, ku e diçka e në gjallan bisin për fej, të gjitha këto teori binë poshtë. Binë po. Binë poshtë, por shumë, mm -hmm. sepse ti ta ka një ideal të ri, por shumë, në zvisër. I gjëratës të rejtë, në ndështë është milenerë, mm -hmm. dhe është praktiku si islamit. Kushe dhe tyroja të mihin islam? Dhe pse është ka që jafërt me fejnaj? Shumë, shkaj mungon, imaginone, por shumë, me, me linë në zvisër, me, me u rritë, me u shkollu në zvisër, shkaj mungon njëtën se si bote. Në të material, po flasë pra i ka mungu aspekti shpirtëror dhe si e tillë pra është orientu ka ka feja dhe me i farfur me përdorë, tash, përdorën tash shpjegimet e fesë për ti për ti për t'ia ndihmuar në rrugën e rrugtimën uh, e sigurt në jetën e botës. Unë mendoj kështu, ai i cili jam jetën e botës pa besim, ai realisht ka vështirësi të ndoja shpirtërore. Sepse ka disa gjona në këtë botë që nuk i shpjegon materializmi. Ka disa gjona që nuk nuk i shoron materializmi sepse ana shpirtërore është më fort se e njerit. Mm -hmm. Nëse ana materiale nuk nuk ana shpirtërore nuk ushqehet, atëherë vështësitë në jetën e sapo janë të papërballueshme në kuptimin e shpirtëror, sepse depresioni e, e friga për të ardhmen e kështu më Pra ka gjami që të zilat janë ndërtuar në diaspor dhe ka e, shumë gjemat pra që janë aty prezent? Pa dyshim, unë për e marë shemë o Zvisrën, sepse kjo kënë Austri, kjo, mm -hmm. kjo foto, tjetra kënë Berlin të Gjermanis për festën e, e pavarësisë e Kosovës. Oh. Në Zvicër egzistojnë një numëri madhë gjamive, të cërat shteti për ndërtim. Ma dje kemi gjamija të cërat mërinë shifrë një mëdhë milionero. Janë investu, pra janë ndërtu me, me paratë? Me paratë vetanake, do me thonë me me të shqiptarëve, jole. Donacion prej shqiptarëve, bëhet mm -hmm. publike donacioni, sikun ku në velës atje për shemull, që më ledhëm i dikun 600 mjerë për një natë më ledhën, mm -hmm. sepse uh, është një objekt multifunksional, dhe nëse, nëse më ledhënit ja thamë këtë qështje, në gjami shqiptarë për shemull në Zvicër, ka gjami e cila ka potencial dhe shtron iftare humanitare për njëmi persona për përshdo natë. A mund të menim e menë se sa duhet investim për atë qështje? Mm -hmm nimi persona, ha një ftarë për shemblë, vëndetarë në në një për të, të, të zvisës. Dhe aty edhe komuna, shpesh herë më banë mledje, për shkak të saldës komute që ka, që ka në gjamit. Dhe të ashtë ne gjatë komunizmit për shemblë, e kemi pa po fejen si një, si një element shumë të rëzikë shumë për shëshrinë. Ka që një propagande vrashtë. A në realitet, feja është burim i letësimit të procesive tjetës në eksebotit. Pra, kështu nuk po shikohet në shtetet evropiane, në Gjermania po në Zvicër? O fjera si të dishka e po, pëngjes, për po. kundra Në Gjermani, në Zvicë, në Evropën që po flasme ne. Po. Sepse shpesh herë përna kriot për shtypja që kur po flasin në disa analistë në Kosovë, kriot për shtypja se kanar për qëllë dhe ata e kanë fatën e këti poplë ndorë. Mm -hmm. Kjo është munges edhe edukatës të tërë edhe informimit të sakt në raport me fejnë dhe rridat shëshore. Pra, Evropa që ne i referohemi për vlerat të përbashta që kemi, duke pas dalime edhe në atë aspektin uh, kulturor, sepse kemi dalime, kjo Evropë përse më përflasme në, e, e, ka të qartë këtë qërtje, se istiami nuk është penge se zhvidhimi qëqërisë dhe gjitha probleme se të balavëqohës o shëqëria, feja ka rol të rëndësishëm për të minu problemet. Mm -hmm. Por shemë, nëse në Zvicër, në shemë të jeshtë, nëse Zvicëra, Japonia janë, po, janë shtetet të zhvillu me shemë, dhe statistikat flasin për për vetvrasë, numrin e verosë, vetvrasë më të mëdha në botë. Por çka flet kjo? Para nuk është keni pikpyetje më ma të madhe të më diskutoj? Mm -hmm. Si është e mundur në një shtet të pasur mendon vetvraset? Pse të ndodhen ato? Kjo pra? ndoshta edhe për shkak të propagandës që është bërë, që e përmendëm fillim të misionit uh, sulme terroriste në Amerikën e Sjellimit. Po jo, ofiolat vetvraset, ofiolat personi vet në një kuptim që dikush pebra dikan. Po po. O po, BSH po. je fundje lejes, po. për shemb. Atje është paskan po ko kanë far ura atje ku po kthej kanë ku diçka mm. po flas si si argument dhe tash ku e ka vendin feja në këtë çështje në këtë rol që ta dim për shkak njerë mirë sepse njeriu nuk mund të shputet me fes Plutarku një historian i vjetër grek thot ë uh, shoqërit njerëzore në tokë kanë njoft shoqëri të pacivilizuar pa pallate pa ndërtesa por asnjëherë të vetme nuk një shoqëria njerëzore shoqëri që ekziston që jeton pa fe veç dallimi është se në çelë fe orientohesh dhe ajo feja ka një burim të sakt, apo ka një burim ideologjik që ti e beson zotin si pas dëshirës të anë e shumë e radhë, edhe që e bom për zinë vetë. Pra feja ka rol të rëndësishë në jetës e bote, dhe tash po vjen në shpreje fuqia psikologike, fejes në këta rrethona bashkohurën, cilët ne po e tojmë në këtë putë. Dhe që nëse emin prak të muaj të shenë Ramazanit, në të regonit disa do thotë në pikat të shkurtra, se si duhet mbajtur kë Ramazani është prej ose agjërimi është prej shtyllave fundamentale të Islamit, është një adhurim i veçantë, specifik, një adhurim që Zoti i e ka programuar për njeriu që njeriu të pastrohet nga egoja e bote, nga dëshirat e pafundshme që ka kjo botë dhe të afrohet tek Zoti i dhe ta kupton edhe anën shpirtërore me të cilën me se jeton njeriu në kësaj bote. Ëh, prej dobive të agjërimit është sepse e forson në radhë të parë lidhjen me Zotin e Madhreshëm e dyta njeriu e tej kalon vetveten. Problemi më të madh në jetën e botë ka njeriu kur ai s'në tej kalon vetveten. Kur egoizmi e, e stopon në nivelin e tina na. Dhe ai është botën me atë me atë egon e madhe, me atë kështu me radhë. Dhe agjërimi është një prej shkollave që pra kët egon që e ka njeriu e që e që shpesh në jetën e botë pasuat i pëson për shakë të ego ti, a gjërimi ndikon drejt për së drejti me përbalë njeri me faktin rral, të nësku me, me, me ullë për dhe me pase njeriu nuk është vetëm krijes materiale, por është edhe shpirtërore dhe është psiqike. Pra, kjo është pit, edhe pjesë mirë e të agjërimit. Pastaj aspekti tjetër, agjërimi ka një rol të rëndësishëm në krijimin e urave familjare dhe shoqërore. Ku kur diskutojmë parë pse ka dive, diversitet në uhum. në potencial njerëzor. Ja pra çfarë agjërimi çfarë shkollë është? I bën të barabartë ata që kanë me ata që s'kan për shembull dikush ndoshta prej mëngjesit deri në mbrëmje nuk han për shkak të varfrisë. E dikush ndoshta edhe të herë ditë han. Dhe kur vjen Ramazani për shembull, çaj pasunik i cili e ka sofrën të pasur me me gjëra ushqimore, ai abstenon për ushqimin dhe gjatë ditës është e pamundur pa e kujtuar se se dikush s'paska me anë këtë botë pra e, e përjeton të njëjtën dhimbje me ato që e përjeton tjetri. Dhe Zoti ka kurzuar për shembull që të hipet edhe sadaka, që të bëmi të barabartë në sofrën me tjetërin. Pra a, gjërimi e ka këtë... Pa, kur jemi tek iftari, pra ashtrojmë shumë iftare, ashtë vej për më vlefshme, të temi ashtu që të shtrojt një iftar për familjet të cilet a, pra nuk i kanë kushtet të mira ekonomike, apo për familjarë? sepse është një tradit që zakonisht ftohen familjarët në për iftare. Shumë bukur. Bilem është tradit, është traditë më e mëjë mirë që e kemi trashëguar pe blerave të Islamit, sepse gjithçka buron nga familja. Dhe pastaj nuk është e rëndësishme an të pasur apo nuk an të pasur. Por shembull, unë uh, nuk e di uh, si mund ta tashion agjërimin ose vrin agjërimit një familje që lën sofrën vet nuk i ka për shembull vëllezërit motrat, uh, mijëllar dhe allarë të shpërdorë. Pra nuk e di në qëfar kuptë si e shion e rëgjërimin. Dhe qëfar shpërblimi për të Zoti i madrishëm kur ti ke këput urat e komunikimit me familje. Pra dhe e sofër e cila bët me antarë të familjes, të ngusht e pastaj të gjanë, edhe aty ka bereqet dhe kjo është një pepepe për e veprave që të mira që e do Zoti dhe dhe e stimulon feja këtë qështje. Pastaj, pse duhet të bëha dalimi mes iftarit familjar ose iftarit me të varfër? Gjëja me u rejtë në islam është nëse të ba dalimi t'ilë. Nuk ka bërë qëtë në të sofër që s'marin pjesë të varfrit. Pra nuk, nuk kemi të drejtë të bëjmë diskriminimet t'ilë. Në shtrojmë i dhe me, me kategori të rështë nërshme njerëzve, por si përja shtojmë për shemë me thonë sot di ftari për pasur, nëse për t'farfrë. A i cilë e banë këtë dalim, a i si ka kuptu islamin. Dhe farës ka shë problem për agjerimit. Ne jemi të barabartë në rjeda me ata që kanë, me ata që s'kanë, dhe pra kjo është e mira agjërimi sepse në rrot parë edhe në familje krijohet një ambient i ngrohtë familjar, po jetojmë me një kod dinamike dhe shpeshherë po na mungon po na mungon sofra e familjes. Shpeshherë shpeshherë po sillemi në familje sikur të huaj. Mm -hmm. Shpeshherë ulmi për ball fëmijëve tonë dhe na krijohet poshtypja se po flasim me fëmijë të tjerë të shkollave ku diçka, apo harrojmë se ato janë domethënë foleja e familjes sonë. Dhe agjërimi ka këtë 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 vlerë për shembull që me një farëforme e detyron njeri unë sa do që të ketë, se së so është me rëndësi aja so ka, po është njërët që manifestuan, mm -hmm. sa do që të ketë pak e detyron me nda me tjetërin. Mm -hmm. Dhe imaginone për shemë më unë sofer të varfrit i pasur i dhe në sjeltas. Unë nuk e dhja ka krenarimat ma dhe për shemë më sësa një pasur, me shku më sofer të një varfrit dhe në mm -hmm. Pra që mi të regu që ti e pjese për bërse së shëqërije, ne jemi të barabarnë këtë jetë, funi-funit, uh, risku nuk, nuk lëgaritët së so ki, Po vetë sa ke hangur dhe sa ke marr, sepse këtë botë kemë dal me atë me atë që që ka caktuar Zoti më drejtshëm. Pra është traditë e mirë dhe duhet të ruhet, dhe unë unë ftoj besimtar të musliman kudo që, që të jenë mës, që të mos të mos hezitojnë për thjesht ta shijojnë Ramazanin në kuptimin e shkollës. Ëh. Mm -hmm e, dyshim, edhe në kuptimin e adhurimit po, por në kuptimin e shkollës, sepse agjërimi është shkollë e madhe. Në radhë parë është shkollë për për individin dhe atë që e gjerun e ditë se shfarë ndikimi ka qërimi. Me gjitha të kemi uh, par një praktikë dhe më ndryshe, pra ka shumë personat të cilet uh, gjatë një viti për jashtim këti muaj uh, nuk i praktikojnë regullat e fesë islame, pra nështë edhe dhe pinë alkohol dhe gjërat të tjera, nërka që brenda muajit Ramazanit i lënë këto. Si e vlerësoni këto? Uh, kjo me një kuptim pozitiv është një shenjë, një shenjë që ai ende nuk nuk ka nuk ka devijuar atë kuptimin e plotë. Sepse po ende ka të qartë që ë uh, paska një përgjësi në të e botës. Dhe ende po e ditë ka që po ekziston një shejtëri, çoftë muajve, çoftë ditëve. Pra më në fund më respekton e shfaq besimin. Ne kemi besimtarë që në baza ditore i ka argumentet e bollshme të besimit, dhe i shfaq në përditshmëri. Kemi besimtarë në baza javore, e reflekton besimin që ka. Dhe kemi besimtarë për shkak të baza ndoshta edhe mujore ose vjetore. E ata të cilët gjatë tër vitit që më bën gabime të tilla dhe në Ramazan e, një me një farë formë pendohen ose respektojnë, ata e kanë sh për ata që e bojnë por do të kanë ndëshkim edhe për atitë, për pjesën tjetër. Në kaq që në ditën e Bajramit apo natën ë e në për diskoteka, vazhdojnë. E kjo është e keqe. Do me thonë, ne nuk për paralizojmë, sepse funi-funi të po. jepë lukari vetë, po. po në këtë qështje, islami nuk është këtu. Nëse mm -hmm. agjërimi nuk ndikon në ndryshimin e sjedheve tona, sepse një prej objektiva të agjërimit është ndryshimi. Po. Nëse një njeri, për shemë, nuk ka ndryshu, kjo është shenjë që a i se ka kuptu mirë shkodë në agjerimit, ose gjurën të këthja u dhurimi, nuk kanë diku në aspektin ti pësi qekë moralik shumë e radhë. Ne në islam gjitha veprimet i analizojmë në kuptimin e e e e e sjellje të përditshme. Për shembull, namazi do të më rregullojë aspektin moral. Agjërimi aspektin shpirtëror dhe më distancu pe këshia. Pra nëse ai ka agjëruar tan ta namazonin dhe pa. ka qenë i devotshëm dhe në ditën e Bajramit ja kthen këtë mirë me të keqë Zotit madhreshëm, kjo është një shenjë që nuk ka ndikuar agjërimi në në sjelljen e tij. Leonit, të falenderoj shumë për kohën që kemi gjetur, tjene pjesë e misionit personale dhe që kemi trajtuar gjitha këto tema në formë shkencore, ashtu pra keni për dhe interpretimin e temave që kemi disikutuar që kanë bazë fin islame. Falim dhere shumë për ftesën dhe në shala shqimi dhe hera tjera. Shumë falim dhere. Shpesoj dhe dhe që të takuemi naturisht edhe herave të tjera, ndoshta me tema edhe më konkrete. Në shkismet, shumë. Të ndëruar të le shikues, saj përke këti emisioni, ju vazhdojnë të shëqroni dhe më tutje me programet e televizionit Dukagjini. Deri në takimin të unë të radhes, në e mirë dhe mirë mbeqë.